إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم تكون الله أت فلندريم لفلتين دهم ذفالي خلقهم خلقهم برا الله سبحانه وتعالى كتنا مبرون بربيب رابطونا تكشيا أت جوذن الله نكاكوش هم درسا أت جوهم بالله نكاكوش أذن دشمويم ذا دكلارويم سنوكاتر أذروار ممريت تيتر بربيش الله سبحانه وتعالى بس محمد صلى الله عليه وسلم أشرب ذي البوايتين. فلمشت ألوسم الله سبحانه وتعالى كي الله تنا يبسن شريتات نفيال تونا نذبر تونا نثيلين تونا. إذا ألوسم الله سبحانه وتعالى كي يو كني مار بييس نكت مجلس نكت لجرات الله كيش بربلين برجدا هاب كني بو për çdo frymëmarrje që do ta mëni këtu, Allahu që shpërblen me shpërblime të mëdha. Amin. Gjithashtu lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bashkon në Jannatul Firdaus me pejgamberët e lehtë, me shahidat, me dietarët, me njerëzit e mirë. Ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend, na bashkon në Jannatul Firdaus. Sot, inshallah, me lehen e Allah subhanahu wa ta'ala, do të flasim për një temë që është shumë më rëndësi. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala bën për atyre dhe të cilët jemi të lumtur. E kjo temë fillohet të lumturit dhe të humburit. Pra, të udhëzuarit dhe të humburit. Pra, njerëzit në këtë botë dahan në dy grupe. Pra ata të cilët janë të lumtur, të cilët i kanë frikë Allahu subhanahu wa ta'ala, të cilët e kanë marë rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të humburit të cilët nuk i kanë frikë Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk e kanë shiju ëmbërsirën e imanit, nuk e kanë praktikuar dinën Allahu të ashtu siç Allahu subhanahu wa ta'ala i ka urdhëruar. Gjithashtu, dhezër, sytë në këtë botë janë dilojët të syre. Pra ka sytë, cili, të syre të më thotë, e kam pa rrugën e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i kam pa argumentet të Allahu subhanahu wa ta'ala, i kam ledzu fjallët të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe, më thonë, të syre të kanë qajtë për frikës e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka thonë për nga mirë sërë Allahu a.s. Thot, ajnani la të mesë humë në narë. Dysi, thot, nuk i djekë zjanë në gjenemi. Ajsi, cili ka qartë për shpikës Allahot, dhe ajsi, cili ka borroje në rukë të Allahot. Por ka asi, sytë, më thonë, të cilët, nuk, edhe pse kanë po rukën Allahot, nuk kanë shku, më thonë, rukës Allahot, së fanë të ala. E këta sytë, të cilët, nuk kanë shku rukës Allahot, së fanë të ala, e kanë po argumentë Allahot, e kanë po fjallën Allahot, nuk kanë shku rrugës Allahut, këta sy do të qajnë në atë ditë kur besimtar
dotrek zohën. Andaj për pejgamberi alayhis salam ka thonë në hadith, pa besimtarët atë shumë do të qajnë, sa që do t'ju harxohën lotët, atëherë ata do të fillojnë me qajtë edhe gjahën. Inshallah Allahu ka thonë për këtë tyre. Gjithashtu zemra janë të lloj lloj. Zemër e cila është mbush me frikë dhe Allah subhanahu wa taala. Zemër e cila është mbush me dashuri dhe Allah subhanahu wa taala. Zemër e cila është mbush me dashuri dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka shiu ambërsirën e imanit. E këta zemra janë të lumtura. Allah thot në Kur'an: "Afaman sharaha Allahu sadrahu lil-islam fa huwa ala nurin min rabbih." E ati që Allah subhanahu wa taala ja ka zgjeru gjoksin, që ta pranon Islamin, ki është në një dritë për dritës së Allah subhanahu wa taala. Mirë po, ka edhe zemra të vulosura. Zemër e cila nuk e ka shiu ëmbërsirën e imanit. Zemër e cila nuk e don Allahun edhe pejgamberin. E këta janë ato zemra të mëdhkuara që Allahu i ka mëdhkuar në Kur'an. Pra, njerëzit pra janë në këtë botë dy lloje. Prandaj në këtë ders do të përmendim raste nga jeta e pejgamberëve, nga jeta e sahabëve, nga jeta e tabiinëve, se si për atyre dhe më ka pas njerë të lumtur, ata që janë ka për këtë din, kanë qenë të lumtur, ndërsa ata të cilët nuk janë ka për këtë din, ata kanë qenë të humbur. Rasti i parë, vëllezër, është rasti i Ibrahimit a.s. me Nimrudin. Pra, Ibrahimi a.s. ishtë pejgamberi Allahut, ai ka qenë i cili e ka bartë të uhidin. E ka bartë të uhidin, edhe ka thirë në të uhid, natë e ditë popullin e vetë. Mirë po, nuk u ka tutë asë prej njerëzive që kanë qenë, më thonë, kriminelë, zullumqarë. Jo kanë thonë të vërtetën në si. Pra Allahu në Kur'an, idhkale Ibrahimu, Rabbi e ledhi juhi u jomi. Pra në mrudin, po në mezoj me Ibrahimin a.s. E Ibrahimin a.s. i thotë, Allahu është ai cili i vdes njerëzit edhe i ngjallë. Nimrudi e merë, thotë edhe unë thotë i vdes edhe i ngjallë njerëzit. E merë një njerë, më thonë shka është i robërum, edhe e liram. Gjithashtu, e merë një njerë qëtër edhe e mbytë. Thotë që thotë unë thotë i vdes edhe i ngjallë njerëzit. Ibrahimi a.s. nuk do është të përmezojnë e këtë pikë, por shkoj të shka edhe më lartë, që nuk ka mundësi të aboje. Ibrahimi a.s. i tha, fe inna Allahe jeti bi shemsi minel magribi, minel meshriki, feti bi amel magribi. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, e bjen dili dhe thot, ka lindja. Hajtë thot, bile dili ka përendimi. Fe buj të ledhi këtha. Thot, e mbili gojnë, aje cili bëri kufër. Kër e shofin ata që nuk janë rrugën e Allahut, e shofin se nuk mund me fitu më argumente, atë edhe shkapen, e përdojen edhe forcë. Pasaj në mrudi mledh, më thonë, drunje, gjithë, e shka mos mledh, për të kallë një zartë madhë. Edhe kallë një zartë madhë, edhe do në që të ahudh Ibrahimin a.s. në këtë zartë. Edhe e merë Ibrahimin a.s. edhe e ndojnë, për të nëshmu ma shumë, e gjiveshin, e bëjnë, më thonë, cullak, patesha edhe hipin në katapultë. E në atë gjendje, në atë moment, vjen Gjibrili a.s. edhe i thot, a ki thot nevoj për ndimën të ime? Ibrahimi a.s. ka që pas të vëkull, bindje të fort në Allah s.w.t. ka thonë, se përket ti thot, nuk kam nevoj për ti thot. Thot, kam nevoj për Allah s.w.t. që të ndimën. Kë ka qenë bindja e Ibrahimi, të vëkull e Ibrahimi a.s. Pra dhe Allah s.w.t. e ka marë khalil, të dashër të vetë. Allahu subhanahu wa taala e ka marr Khalil. Edhe ata e hudhin më thonë zjarrin, e Allahu subhanahu wa taala i shpëton robërit e tyre. Ata që janë të lumtur, Allahu subhanahu wa taala, ata që janë të kapur për këtë din, Allahu subhanahu wa taala i shpëton. Të dashurët e vet, Allahu subhanahu wa taala i shpëton. Edhe Ibrahim alayhisalam ka qëndruar atje në zjarr, ka thonë kam, më thonë, jeta më e mirë ime ka qenë, më thonë atje. Allah e ka bëhë, i ka thonë, zjarë me të kunë i berden, o selama li Ibrahim. O zjarë,
bëhoj i ftoft edhe paqe për Ibrahimin a.s. Më thonë, kështu ka qenë dhe më thonë Ibrahimin a.s. Allahu s.w.t. i ka ndihmu. Ndërsa si ka qenë përfundimi i zullumqarit në Nimrudit. Pra 400 vjet ka jetue zullumqar, kriminal, ka bo punë këqija, punë fëllishtë ka bo. Mirë po, si ka qenë përfundimi? Përfundimi i Nimrudit ka qenë një mizë, një mizkoj. Ju ka fut në hun edhe ja ka hongur trunin. Edhe u ka ushqe me trunin edhe me gjakun e Nimrudit, desa u ka po sa një zok i vogël. Edhe ashtu e ka dënu. Pastaj ju ka thonë shërbëtorëve të vetë që ti mshojnë, atë i ka mshu me, më thonë, me nalde. E kër i ka mshu, ju ka qëtësu e dhimta. Më thonë, azab, Allah, s'ma të dhe ka bo me ushtrin e vetë. E kërë ndalë, ati ka fillu me dhimë krija, koka. Pas e prap i ka mshu, kështu dhejde se i ka dalë shpirti. A thotë Allah në Kur'an, për këta zëllën qarë, a odhë billahi në sërëgjim. Wa man a'radha an dhikri. Ai cili largohot prej islamit, prej këshillave të Allahu. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Ai fa me pas një jetë të ngushtë. Wa nahshuru yawma al-qiyamati a'ma. Ndërsa ditën e gjykimit do ta ringjallim qort. Pa ndonjë jetë të ngushtë para Allahut kam dorë qort. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Ka më thonë Zot, pse më ringjalle, më thon pasi qort. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. E thotë Allahu, ti do të erdhën argumentet e mia në dunjë, ndërsa ti i harrove ata. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Prandaj thotë, ne thotë të harrojmë ti dhe bëjmë qort. Kështu është domethënë halli i njerëzve të cilët kanë qenë zullumqar kriminal, se nuk kanë dëgjuar pejgamber lart, kështu është përfundimi i zullumqarëve. Rasti tjetër vëllazër është rasti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me jehudit. Pra kur është pejgamberi alayhis salam prej në Mekë, ka ardhur në Medinë, thot Abdullah ibn Selami, i cili ka qenë, më thonë, i pari i jehudive, edhe ka lexuar Teuratin, thot kur erdhi Muhammed alayhis salam në Medinë, të gjithë njerëzit shkuan thot në treg, që ta shohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe unë isha një për atyre, thot që ta shohë. A është përnë me pengamen, apo është gjenjeshtar? Këtë kërë e po është fityra e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për këtë dritë. Sigur se që bon dritë hana e 14-14. Për këtë dritë. Edhe mora vesh të kuptova se kjo fëtir, më thënë, nuk është gjenjeshtar. Ki njëri dhe më thënë, nuk është gjenjeshtar. Nuk ka mundësi në gjenjeshtar. Ki ka nejë sinqert. Edhe, vesh kërë e po është, besova se është pengamen Allah. Thot, përën fjallë që e ka ndëgju për pengamere së vallarësën ka qenë kjo, ju thëke njerëzve pengamere alesam, kur erë me dine, njerëzve që e në të kutë është me po pengamere alesam, Mohamed alesam ju thëke, e ju hen nas, efshu selam, o ju njerëz, për hapë në selamin, u atë e mos të am, u shqeni të varfit, u osi u lërham, lidhni farafisin, shkone të farafisin, u osallu bileli u nasu një jam, falni natën, njerëz duke fletë, të të khullu lëgjënët me selam. Do të hinë lëgjënët me selam. Rawahu Abdullah ibn Selam. Transmeton, këtë hadith, Abdullah ibn Selam. Hadith është sahih. Pra fillon me selam, mbaron me selam. Thot, këtë ka, kjo e ka qenë fjala e parë që kanë dhënë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Thot, u afrova për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe i thash, ka me t'i parashtu tre pyetje, nëse më përgjigjesh, kam pranuar islamin. Se vetë pejgamberi lart mund të di këto pyetje. Po pyetja e parë është, cili ka me qenë ushqimi i parë i banorëve të xhenetit? Kur të hinë xhenet, cili ka me qenë ushqimin e parë? Pyetja e dytë thotë, si ka mundësi të përngjan, më thon, fëmia babës apo nonës? Edhe pyetja e tretë është, cila ka me qenë shenja e parë për shenjave të kiametit, të mëdhaja? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, sa i përket thotë ushqimi të parë të banorëve të xhenetit është, më thonë, mëlçia e balenës. Mëlçia e balenës. Këtë ushqim kanë dhënë besimtarët. Allahu alem,
شوش كان يخون إن شاء الله ونن نصون ليه وشتر سشون بس تاي ثط سكان موسيت برنجان فمية نون ثا بابا ثط نسى مثلا بابا ياكلون بارا ثط برنجان مثلا بابا نسى مثلا نونا برنجان برنجان مثلا نونا بيتي أتريد أشت ثط شنيا إبار برشينة كيامتي أشت نيا زجار إمات që ka mu djek shumë, ka me dorë preka ona jemenit, do të tubo njerëzit në shamë. Dhe nga ona e jemenit, kitë njerëzit dhe më thonë, do të shkojnë mra pas jarëmi. Më thonë, kjo është një përshenjave të mdoja të kiametit, që ka me ndodhën, pasaj kam i ju shku mra pas më thonë, njerëzit e kizë jarëmi, e të gjithë njerëzit do të tubohen më thonë, në shamë. Andere shamë e është toka e tubimit. Ka në tubu njerëzit. Kjo është, kjo tubim është dënjon. Lusë asaj dhe më thonë, masit qka të rohë të buhë, ta ka më të buhë edhe në akhiret. E kjo është dhe më thonë shenja, më thonë, e fundit, mirë po është prej parave, që mas kësoj fillon kiamet. Mas kësoj shenjës, më fillon kiamet. Kure she, Allah e më selomi, më thonë, ju përgjish saft në të tre pytjet, e tha shaletin, eshedu en la ilaha illa Allah, u eshedu en neke Rasulullah. Edhe më thonë, e tha shaletin, edhe i tha, Allah e më selomi, pejgamberit, o Muhammed, tha, jehudit janë një popull, dhe më thonën, shpifës, që shpifin, i ka njofë. Thot, unë e thot, frikona, mësë ju të rego, thot, se unë frikona që kanë me shpifit, i shkanë bimë mua. Thot, për kanë nësa, mësë më bërgjë, thot, hinë thot, është kjo soba që thot, edhe i thirë kip jehudit. Majsi afronë jehudit. Thot, qka thoni për Abla ibn Selamin? A do thënë, sejiduna, webnu sejidina, është zotriju jonë, djali i zotrijës, më thonë, edhe baba në ka pasë, më thonë, zotri ka qenë, alimuna, webnu alimina, thot, djetari jonë, edhe baba në ka pasë djetarë, thakihuna, ma mirë e kuptonë fenë, edhe baba vetë e ka kuptonë fenë, ma mirë, thot, i pari është jonë, e ladrenë. Edhe në zirë, Allah i mën selamë, thot, dirë, thot, para, thot, a i ka pra, jo, para pra se me zirë, thot, që dhunë nësa i ka pra në islamin? Thot, s'ka mundësi, a i kur s'te pra në islamin? A i shqipar jonë, a i s'te pra në islam kur? E në zirë, Allah i mën selamë, thot, edhe aje thot para tive shahadetin. Atëherë jahudit thënë, shërruna, web në shërrina. Që është pa njerëzit? Ati e lavdojnë, ati për ati e më thënë, me i keqë, edhe baba në ka pasë shumë të keqëa. Edhe habithuna, web në habithina, fjallë të më thënë të fëllisht, aje është të fëllisht, për edhe baba në ka pasë fëllisht. Shtu dhe më thënë një jahudit? Ati e lavdojnë njerëzit, ati dhe më thënë, ati për ati e shajnë. Prandaj, Allah më selamë ka qenë një për atyreve të cilët ka qenë i lumtur për arsye se e ka pranu udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse jehudit e pon pejgamberin arsam edhe e njohin më mirë se fëmit. Si ka Allah thotë Kur'an, ja arifon hu kemi arifon e bnahum. Ata e njohin pejgamberin arsam sigur se që i njohin fëmit e vetë. E njohin. Mirë po, pse me konë prej Arabë, mos me konë prej neve, ka thonë. Prandaj, ato, i kanë shpallë luft e nga mërët, i kanë shpallë luft dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Rasi tjetër, vëzër, edhe Muhammed e Resam, si ku që thamë, polemizojke, debatojke me qafirat, me mushrik, me jahudit, me krishtet, me nasfarit, dhe këtë tjetër për nga mërët, Resam ka qenë, dhe më thamë, gjihad. Edhe As ibn Huwail, edhe i ka qenë zotriju i një kabile, zvet, a konë pasunik, ka pas teshat mira, kur ka vesha, këtë ka morë lakmi, ka pas era mirë, miskat mirë ka pasë, krejt, ja, kanë lakmu, thonë, njetën ati. Mirë po, ka qenë i humbur. Se si ka besu pejgamberin sa, bilëm është tonë me pejgamberin sa, Allah. E ka morë një ashtë, edhe e ka thvi, e ka bo hi, edhe ka shku të pejgamberin sa, Allah, edhe ka bo shtu, duke bo hajgarë, ka thërë, kush mund të në gjallë e këtë, Allah e ka me në gjallë këtë, thërë? Pas i që të bo të hi, thërë? Muhammed sa, Allah, se me thëmë, nërë, u e ju të khilu ke nga, ka të pohët, edhe ka me të futët në zjarë të gjeni. I ka thëmë. Allah s'ho në thëmë të kërën e për shumë, në thëmë, pasaj Allah s'bet ajetin, Audhu billahi minash shaitanir rajim. Wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqah. Hëtë ajë thëtë neve në solin e shembul. Mirë po ajë harë krimin e vetë. Se për shkër është krimin. قال من يحيي العظام وهي رميم ثا كوش دو تنجال كتو اشرا باسي شن قال بر ادن بوهي الله تجد
قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم. Thuaj, Allahu është ai cili do t'i rëngjall për sëri. Edhe Allahu është i ditur për çdo krijim. Por Allahu është me thonë me këtë herë, se me kriju diçka prej asgjoje është, me thonë, më interesant. Me kriju diçka, me thonë, kun feje kun, bo, pa, prej kur gjoje. E ne thot, e, pasi që është bo diçka, është ma letë. Nëse të hapë të kushë brumin, a thonë, bo në diçka, mosh me bo. A me kursi kur gjo, pra dhe Allah i ka përgjit e tjerë. Mi po aj, nuk ka besu, ka bo është talë me dinë Allah, edhe ka qeni për njerëzve të humbur. Rasi tjetër vëzër është rasi Habib ibn Zaid wa Musallama al-Kadhdhab. Habib ibn Zaid ka qenë njëri prej sahabëve radiallahu anhum, të cilët janë kanë të kapur për këtë dinin. Ka qenë fukara. Mirë po e ka pas me veti Kur'anin, që lezon të natën, Kur'an, mirë po e kishtë edhe shpatën që lufton të, më thonë, me atë shpatë pa besimtarën. Muhammed al-Islam ju theke shokve vetë, o shokë të mi, unë thot kam ju që thot në për vendet të ndryshme, krijetar të cilët janë pabesimtarë. E asë njërë për juve mos në kundrështonë. Kur të thomë në shkojnë, du të me shku pa tjetër. E Musallama al-Kadhdhabi ka qenë ai cili ka pretendu se është pejgamber. Musallama al-Kadhdhab, pranavesi. Pse? Se ka pas epsh, ka pas mrak që të bëhet i njoftur. Pse mi zvrit ati Gjibrili, pse mi zvrit mu Gjibrili, ka thonë. O, adhë unë jam pejgamber, ka thonë Musallama al-Kadhdhabi. Mirë po, kush ka ne ka qu pejgamber alayhis salam, ai e ka mbyt. I thot pejgamber alayhis salam Habib ibn Zaid, thot, çu thot, edhe shko te Musallama al-Kadhdhabi. Edhe çoja këtë letër se un jam i dërguar i Allahut se ai është krijuar. Çohet Habib ibn Zaid, edhe i përqafon sahabët, por shkon e përqafon edhe nënën e vet. Nënën e vet thonë të çoj e di se ka me mbyt, do të thon Musallama al-Kadhdhabi. Mirë po, me e onë është e lumëtur, so ka me shkue, dhe përdo të ta fiton, gjendetin e Allah, subhanahu wa ta'ala. Pastaj, kur më rinë të Musallama al-Kadhdhabi, i thot, na këtë letër. Thot, qka është këtë letër? Edhe kush jeti? Thot, unë jam Habib ibn Zaid. Thot, qka është këtë letër? Këtë letër, thot, është, Muhammed a.s. ka qënë se aja është i dërguar i Allah. Thot, a dëshmon se aja është i dërguar i Allah? Thot, Habib i thot, ashhadu ennehu Rasulullah. Unë dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem është dërguari i Allahut. Thot, e të shhedu anni Rasulullah, a dëshmoj se unë jam i dërguari i Allahut, Kadhabi, ai Musallami. Thot, la asma u shejan. Nuk më dëgjoj asgjë. Ai menon se nëmë nuk më dëgjon. E përstrit, thot, e të shhedu anna Muhammed Rasulullah, a dëshmoj se pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem është dërguari i Allahut. Thot, e shhedu anna Muhammed Rasulullah, dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem është dërguari i Allahut. Thot, e të shëtë e një Resulullah, a të shmasë se unë jam i dërgori Allah, thot, la asma u sheja, nuk më dëgjë e zhjë. Edhe e thirat gjelatin, e thot, për janë i copë të mishit, edhe me shpatë, ja pret një, më thonë, një copë të mishit, edhe copë e mishit i bënd tokë, edhe fillën gjakë të redhë, thot, el an, e të shëtë e një Resulullah, thot, shtash, a të shmasë se unë jam i dërgori Allah, thot, la asma u sheja, nuk më dëgjë. Prej edhe një copë, edhe një copë e prej dhe më thonë. Thot, e të shëtër andi Rasulullah, thot, la esë më ushejnë, nuk në dëgjoj. Më thonë, ka kështu ka vazhdo dhe më thonë, ta masë e kërojt, ta masë e kërojt. Deri sa, i ka dalë shpyrti. Dhe i ka fitur në sinë Allah, subhanahu wa ta'ala. Allah dhe të në Kur'an e Adhu Billahi, misra gjimë. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. O të shpyrt, i qëtësuar. ارجعي الى ربك راضيه مرضيه كثو سزوتي ايت اشتي كناش متي كثو تزوتي ايت فادخلي في عبادي هنت روبرت ميثا وادخلي جنتي هن لجنتي انت شتو الله سبحانه وتعالى ابرشكرون هاذن ابسنتاب كونو دير شبيرتي ka besu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe ka qëndru deri në vdekje besnik pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe se ka s'ka do të thonë s'ka ndi dhimbje në atë krasinë e imanit që e ka ndi shpirtin e vet ka thonë nuk dëgjoj nuk dëshmoj se ti je i dërguari i Allahut po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut
a dini se si ka qenë përfundimi i Muselemi Kedhavit. Mas dhe kësë për nga mirë sallallahu aleyhi sallam, bëhet Ebu Bekr e Siddiq bëhet khalife. Edhe i urdhënon ushtrin që të shkon të lufton Muselemi Kedhavit. Edhe luftojnë, dhe sa luftojnë, dhe sa hindë me dhe kështjel dhe në kalak shumë madhe, e mbyllin dherën, edhe musliman nuk mundën me hi, nuk mundën me hi me qera dherën. Njërën për sahave, ka pasen e Dara ibn Malik. Dara ibn Malik. Thot më hudni mu me katapult, une kam hi, thot kam jashel dherën, inshallah. Une do të hi, kam jashel dherën. Edhe e hudhi, do thot me katapult, edhe fyllë, kur jeti mërënda, fyllon me luftu. Edhe i plagos, 90, më thonë, pabesimtar, 9 veta i vret, ato pas e fillon një mshu me shpata, edhe kia jo qelë dherën. Këtë gjak e bëjnë, mirë po me gjallë këtë luft, nuk vdes në këtë luft. Vdes në një luft tjetër, duke luftu me, më thonë, me Romakët, në vladin e vetë me Enes ibn Malikën e ka vladin, më thonë. Në këtë luft nuk vdes. Edhe muslimat pas e hinë, edhe luftojnë, edhe i vrosin, Wahshi, i cili e ka vra Hamzën, radiallahu anhu, Wahshi e vret Muselem e Kedhavi. Më thënë e ka vra njëllin më të mirë, shëjnin më të mirë, a më e ka vra edhe njëllin më të keqë të asë e kohës. Edhe kështu dhe më thënë përfundon, më thënë, jeta e Muselem e Kedhavi, a i cili ka dasht shuhra, ka dasht me konë i njoftur të njerëzit. Sintari nuk do me konë i njoftur, po ato shahabët e kanë mundue që më së bon të njoftur, mirë po Allahu i ka gritë. Allah i ka ditë pengamir e sahabët, edhe se kanë dasht, Allah i ka ditë. A i ka dasht po që unë kërë që pengamir, mirë po, Allah s.w.t. i ka nëndëshmu. Kështu ka qenë dhe më dhonë përfundimi i Muselem el-Kedhab. Rasti tjetër, vëzër, është rasti Khubejb ibn Adi vë kufar Kuresh. Më thonë Khubejb ibn Adi edhe qafirat Kuresh. Në luftën e Uhudit, më thonë, qafirat, Kuresh, e fitojnë luftën. Edhe i zonë disa robër prej muslimanëve. Edhe i binë në Mekë për t'i masakru. Sepse për t'u hakmarë në luftën e Bedrit që kanë fitu muslimanë, dhe më thonë, i binë këtune në Mekë. Edhe dalin, dhe më thonë, të gjithë Kureshit, t'i shofin se si kanë një masakru, dhe më thonë, atë besimtar, të cilët, dhe më thonë, kanë, i kanë zonë robë në luftën e Hudit. E prej atyri ka qenë Khubejb ibn Adi. Edhe nëzjeni para njerëzive, edhe i thonë, qëfar dëshirë e ki? Këna më të plëtsu. Thotë, unë e kam dëshirë, ti falë dy dhe qatë e namaz. Ka dashtë që jeta e ti të përfundon me namaz. Edhe lidhë ti falë dy dhe qatë e namaz, pasi që i falë dy dhe qatë e namaz, shpejton pa. Kër jep selam, thot, si kur thot, mos të më shkoja në përmen, se ju kini me menu, se une friguna për vdekës, e kësha zgat namazin, sa ta ka një kënërsin namaz, po të mërë të zgatë namazin, mi po dhëtë, më shkoja në përmen, se ju kini me thonë, që ki po friguna për vdekës, e shkurtova namazin, që du me vdekë, fise bilila. Ka pos friga, po mëse vdesin për hirtë Allah. Ska pos dhe. Thot, a kishe pos dëshirë që Muhammedi a.s. tjetë në vend tëndë, e ti t'je shërhat me familjen tënde, me grënë tënde edhe fmitëve. Dhe në t'a përmenin fitë në atën, t'ja përmenin grënë, t'ja përmenin familjen e vletë. Dhe të vëllaj, thë, unë e s'kisha pos dëshirë Muhammedi a.s. asë një thërë t'a shponë. E unë t'jem rahat në shpi e, me fmitëve mi thënë në hundë kënaqë. S'kam dëshirë asë një thërë, që shumë që e kanë dorë. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thon, më thon, fillojnë ta masakrojnë, edhe fillon të thotë: "O Allah, ahsin adada ibn do, o Zot. Numroj të gjithë. Waqtulhum badala, bil të gjithë. Wala tughadimhum ahada, ela asnjë prej tyre mos lënë, o Zot." Kë dua bën? Edhe thot: "O Allah, çoja selam." Selam i për nga meje se shka në të mbo muhe kufar të Kuresh. Nuk do me masakrua, këtëm. Edhe ka thonë, Esselamu Aleyke Rasulullah. Esselamu Aleyke Rasulullah. Esselamu Aleyke Rasulullah. Muhammed Esam ishtë në Medine, kërse ki ishtë në Mekke. Duke ndetë për nga meje se rasa me sahabët, jaban,
وعليك السلام يا خبيب وعليك السلام يا خبيب وعليك السلام يا خبيب اذا يقال زان شغل ذات سي خبيب من مومنت ليش انت مساكر هو ان مومنت اللي بدكس اثوتني بوزي كي شبش ولما ديتار نفر خطبه اثوان كيف ولست ابالي حين اقتل مسلما نوك اكام درد بردرس افريتم سي مسلمان على اي جنب كان في الله مصرعي نصلاً آن شف دس أكاد جاثا كان ميتا فكود دو شف دس برديس أف دس بريت الله صوت سكام درد بكام درد برديس أف دس مثلاً كسو الله مثلاً خشين بفندي مي كتير بتصير إخان داش الله سبحانه وتعالى إخان شكر بس في عمير صلى الله عليه وسلم نكت ذن كان دوث سعيد ابن عامر الجمعي كل إخان مساكرو خبيب ابن عدي كاشين سعيد ابن عامر الجمهي كفرانو اسلام كتبوا اش بو السبب اذنك كنت قلت زود درس تقلت زود درس تقلت زود جراب مثلا جماعتي فات اميري كاتشو من ايفان مثلا كامور اميري خليفاتي يعني انكو جماعتي كاثون كيف كنت قلت زود درس على ايفان اوسر كاثون اميري بيت الشكاف كل مليه نيرت الشكاش حال نيرت سعر ايفان اوسر فقال والله اذا سكم داشمي قلت زود اما ما يسين بومبير طب برا جماعة فسيتي أمير المؤمنين قامت خالزو ثوت كوري بساكرون ثوت خوبيب ايبن عادي ونن دول بارتر ثوت عاي ثوت ساشم كساكر فيكو برك الدين ساشم كساكر فيكو بر الله امير ثوت كورجو سكين ابو عبتان فالي ثوت كمبوتوت كي راسي خوبيبت ثوت اهوبي في الدين اكي راس وشبو سبب شي مطلع اسلامي مثلا سيد ابن عامل الجمهي مثلا كي راسي كتير شمو انترسان ثوت مون تلازمنا في ليبرا هستوريا الصحابة شو ما دمتون اشتي قاط ولا شيء ترسم فار زهيد قاعد شين شوار مثلا سكالك مون الدنيا يدور شم يكشتو مراف إن شاء الله الدنيا تيتا تفول إن شاء الله براب راسي تيتا بلزر راسي حجاج ابن يوسف وسيد ابن جبير مثلا حجاج ابن يوسف قاعد شين مثلا ظلم شار قاعد شين خليفة اذا كابو شوم بادرسي جنرزي كابرا مسلمان بفايشن مثلا اذا كادوش بوست اذا كابو شوم ظلم كابو نوسا سيد ابن جبير كاشين يوم في الديتار سيد ابن جبير كاشين يوم في الديتار مثل مضاي شكا شوم كابوز دي سيد ابن جبير اذا مثلا اكا بركرا لوفتن شي كابو مطرفية اذا شابية كونرا كل حجاجة ما سيش هذا المثل كان بول لوث كدرا حجاجي أتهرى حجاجي إكا ليب إكا كركوة مطرفين شابين هذا سعيد إكا كركوة هذا نقش ما استد في هذا المثل إزاي سي المثل في تون حجاجي هذا أشتري المثل كتير هم باستاي ما استد في هذا الزم سعيد ابن جبير هذا باستاي بود نيا ديالوج مثلا مس سعيد هذا حجاري كل زن سعيد بن جبير كدي طارن فين يشتار الزن الزن ثوت كوش سعيد شون زون سعيد كان كان دغاش ما ساكريفيكو بور سعيد كان ديتار كان بوس نيفو نيزت بور دين سعيد يوم شو قالهم كيد زون سعيد قالهم اونيوم سعيد اونيوم سعيد جيت زون سعيد هذا شو سعيد يكون ما بلا ثوت اونيو ثوت تي بوليس اونيو ثوت سعيد ای پلیس تا اکشن تو چی پس کام سویو هوا جام میکنن نرایت واتیو چیش پر رینه تو کیت کش نیساید است یعنی کی ساید؟ آتا ثن ساید دم ثن ایلوم تو آتا ثن نمیت ایلوم تو کیتی میت ایلوم تو نه سعی میکنه دم ثن روگنا الله سبحانه و تعالى ای پسیم علمات ای پسیم دیتار نمیت ایلوم تو پسی ساید نیت به بناسیات سعی فریگ الله ثن یه تبرک راست زلم چارن حجاج زلم چارن کشتو فلان میشود پندوت ده نکه دارن ساید مير فو شون نيكولا مثلا اذا كابين سعيدين اذا يفوتن بور باش من مطرفيون اذا شعبيون اذا مطرفيون اذا شعبيون كان يكون ديتار اذا يفين سعيدين ثوت او سعيد ثوت هاي تياكو كلا بيتين فيال اذا تامرشلهم حجاجين سعجاجين قاثنون سي كورسي كوشو شوخون رامية كان بو كوفو اذا مشتين لبرانو سي يوكي ني بو كوفو ني بو شافيرا اذا شعبية مطرفيون كنا نحكو كلا بيتن نو كنا بوك شنو كنا مثلا بوك كنا ميا بشتيل مثلا تشيش سعيد ثوت يا ثوت اما ثوت كان نفوي ثوت بوبل ثوت بردين توند يثن سعيد
Said ibn Jubeir. Said ibn Jubeir thot, aq sa ka nevoj populli për dijen time, thot, ka nevoj ta kuptoje se si duhet me dhon shpirtin për të Allah. Si duhet me sakrifiku për këtë din. Edhe se një amushin me ndër. Del Matrafia dhe Shabir, jap shtjelin haxhaxhit, edhe Almenas ibn Nimer, dhe me thonë, kanë thonë se kanë bo kufër në momenti kër kanë janë qurë kundra haxhaxhit. Edhe lëshon, Saidi e thirë Saidi. Mirë po, edhe Saidi këtë ta mashtroj, mirë po Saidi kur qërish, nuk, Saidi ibn Jubeir, nuk mashtrojë. E bin Saidi ibn Jubeir, thotë, mes muke, si që është? Edhe sa e ka di se kush është, mirë po, kur se më kejnë njerë, kush jeti, si kejnë? Thotë, Saidi ibn Jubeir, unë jam, me kësë në haria, si ka pasë fëri keqë, edhe më thonë zullu në qarët. Thotë, unë jam Said, i lumëturi, i birit të fortit. Saidi ibn Jubeir dhe me thonë, i lumëturi, i birit të fortit. Thotë, haxhaxhi, bel ente, Shaqi ibn Kusejr. Kundër thotë, thotë, ti e thotë, i humbër, i biri të doptit. Thot Saidi, thot, nëna e me thot e dit, thot, kur më ka qujtë mu, thot, se e më koni lumëtur, apo i humbër. Thot, qofshi malkuar ti, edhe në ajo, thot, qofte malkuar, thot. Ka me ta bo dë njën zjan, ka me t'kall, thot. Qash haxhaxhi i kërshnohet Saidi. Saidi krenar. Thot, o haxhaxh, ta kisha ditë, se zjarëmi është në dorën tënde, do të kisha po ti ibadet, e jo Allah. Ta kisha di se ti e ki zjarëmi në dorë, më thonë gjenemin, ti të kisha marë si Zotë, e jo, jo Allah. E shë, zmunët me mashtru, atëm. Thot, atëherë, bjemi, thot, pasuri. Ibni me pasuri, ja, tonë, me të marë pasuri, sa dojë. Ja, bjemi pasuri për para, ari, sen, ha. Thot, këtë pasuri, thot, ja ke marrë, thot, padresisht njerëzive. Ti ke e zullum qarë, thot. Kjo është pasuria e njerëzive, kjo së ndudhë me kjo pasuria, thot. Thot, dush me o këti njerëzive, që ja ke marrë le padresi. E shese, sa ne marrë, thot, e pasuri. Thot, bjerën e, thot, këngëtare edhe muzikant. I bjerën këngëtarët, një këni këngëtarët, dhe më thonë, shakënan, edhe shakësem, edhe i bjerën, thot, shka e, dhe më thonë, bëjnë muzikë. Edhe fillon mi aset me bo muzik, fillon mi kësia jo këngëtarja, Saidi ibn Jubeir fillon me qartë. E ka dhe shta bëjt lumë, tur ta mashtroje me dunja lëk, keni s'mi kajtë. Thot nalli, thot, haxhaxhi, se për qanë? Thot, kjo këngëtarja, thot, nuk është kriju për me kësia, përton edhe me ishfaqë, me bukurit e sajnë, me para njerëzire. Kjo është kriju për ta adhuru Allahën. Ti ke mu përgjeshtë për këtë krypta, për këtë vajzën, për këtë këngëtarën. Pas edhe kërë ja fillemi, mi më shumë, thot asaj, thot, fillit, më kujtue ajo dit, kër Israfil i kam i frisurit. Thot Allah më kërën, o nufiqa fissur, fa saiqa men fissemavati wal ardi illa ma sha Allah. Thot i frie surit, edhe gjdo sen të ka du shkatru, përveç se Allah u shkatru doja. Pra nuk kujtu kjo dit, kër Israfili kam i frisurit. Pra ne ka fillu me qaj. Besimtari nuk zohet ma të gjona shka Allahu, nuk është të kënasht. Besimtari nuk zohet, edhe zemra besartë është të lumëtur, kër bënë vepra që Allahu është i kënasht ma të vepra. Pastaj, haxhaxhi thot, kapeni, mereni thot, edhe këtheni thot, ka ona e tjetër e kibles, ka ona e jahudive se ki nuk është musliman. E thotë, Wallah, ja Said, le e këtu lënë e ke katle hu, ma katala adhme në nësë. Kamet mbi, thotë, që ashtu, thotë, që asë njënë se kam mbi, sikur se që kamet mbi të ty, thotë. Thotë, Said, i thotë, o haxhaxh, zgje, thotë, mbi që e për vetën tonë, sepse ashtu, sikur që keme mbi të mu, ti thotë, në këtë dunjo, Allah, thotë, kamet mbi të në akhire. Kërë, thotë, zgje, për vetën tonë, thotë, zgje, shfarë dush mbi të, qishë dush mbi të? Sprish mu, thot, se Allah u ka me të mbit, njësër qimur që që keme mbit mu, thot, Allah u thot, ti thot ka me të mbit, dhe në gjukimit. Pastaj, fillon, kër i thot gjelatet me mbit, fillon me përqesh. A haxhaxhi ka marrë vesh se kur njerë Saidi s'ka keqat. Thot, nëllu, thot, pse thot keqat, qa shalja,
Thot, po keshi, me kokëforcin ton dhe qekin dhe Allahut, edhe po keshi me rahmetin e Allahut, që Allahut alo të lem tokë ti, apo shfa rahmeti ka Allahut, që të lem tokë ti me po zullum alo, se shumë ka po zullum, shumë muslimen ka vëra atë, po që dit në me, shfa rahmeti ka Allahut, edhe po keshi me kokëforcin ton dhe që nuk pëndohë është, thot, Më thonë duke dhikat, haqajim. Welluhu illa gajbel kible, këthejnë e ka ona kible e qafirave jahudive se ki nuk është musliman. Aja këthejnë me ajet. Audhu billahi s'rajim. Fa ejne ma tu wellu fa thanna vajhullah. Kudo që të këthejni, ati është fitirë Allah. Këtë me argumente, e shkatron, s'ka, s'di shkam bi bo. Thot, enziluhu ardhan. Thot, këthejnë kokën ka toka. Toka. Thot, e kërën ajetin, a u dhe bilhem shëgjim. Min ha khalaqnakum wa fiha nu idukum wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Thot, Allahu, presaj ju kemi kryuar. Dhe në të dhe të hini, në tokë, edhe presaj, për tokës, kini me orën gjallë për sëri. Ma jet. Kale haqaj, uktuluhu, mbiteni. Pasaj Saidi thot, La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Khudha ya Hajjaj, malakat fjalë La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Kam dëshmu para Allahut në gjykimin. Çka kemi thënë Allahut? Se unë jam musliman. Çka kemi thënë Allahut kur dalë kjo fjalë para Allahut? Po kena mu taku thot para Allahut në gjykimin. Edhe bëni dua o Allah, mos jam mundso që asnjërin brapa me ta ta mbyte. Mos jam mundso mu Hajjajit. Edhe thon i del shpirti i pastër, Allah i e më shirof, edhe pranop të shahidave, kështu dhe më thonë ishtë jeta e Saidi ibn Jubejrit, ndërsa e dine si ka qenë përfundimi i haqqajit. Thët haqqajit, thët sahar thët që e kam mbit një musliman, Allah o thët, më kam dzirë para, ka pëhondër, më kam dzirë para njerëzë dhe më kam mbit një herë. Kërë kom mbit të Saidi ibn Jubejrit, Allah më kam mbit një qenë herë. Kërë këmë bitë Sejdi ibn Jubejrit, Allahum ka mbitët një qënë. Edhe këtë duhoj që ka po Saidi, s'ka jetu më edhe një mujë ka jetu më, në thonë edhe ka ndrujit. Nuk po qatë mujë që ka jetu kërrejt, as gjumë se ka po rahat, as jetë ka po atrashin. Kërë ka ramë me fletë, ka po ndër se Sejdi ibn Jubejrit është janë gjithë për fiti, është janë marë shpirtinë. Edhe u ka që janë, e, më shpëtoni, më ndihmoni se Saidi është manë gjithë shpirtinë. Vjen Roja, edhe i thot, Subhanallah, thot, për kuj figosh? Thot, Saidi do me mbyt, thot. Thot, Subhanallah. Saidi, thot, kër e konë gjallë, që si ke pas frikë Saidi, që është me si ka vdek, i ki frikë Saidi, thot. Qa është halëja? Thot, ashtu në shtratë, i smu, thot, vëllaj, thot, dhe se shërona, ka me të mbyt, thot, dhe tjithë ka me të mbyt. Edhe Roja, dhe me thonë, mshilë derën, Edhe thot Allahu e ka fundë dhe vartejtë. Edhe thot ajetin, audhu billahi min shajim. Hatta idha gjaa ahadahumul mautu qala rabbi rgjion. E kur ti vjen, ndo njënit për juve vdekja, thot, o zot, më këthen dë njën. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Që të bëj pun të mira, ata pun të mira që si kam bëti bëj. Kalla inna kelimetun huwa qailuha. Jo, thot, aj vet fjale ka. Vetëm e fjale ka. Aj nëse këthehet, prap do të punoj punë kësia. Thot, Allah, kështë roja, thot, Allah e ka thot, dëvërdet këtë ajet. Pra, haqajji nuk thot, si të shnu është na ka me punu punë të mira, po thot, si të shnu është na ka, Allah dhe me thonë me ndonë, që me bo, thot, dhe me thonë punë kësia, dhe me thonë me vra mësina. Thot, Allah e ka thonë dëvërdet. E kështu do me thonë, dhe risa i del dhe me thonë shpirti haqajit, kështu do me thonë ka qenë përfundimi i haqajit, edhe kështu do me thonë do të vazhdojnë jeta, ata të cilët, dhe me thonë vëzër, e kanë kapë islamin, ata të cilët kanë kapë rrugën e Allahut, ata të cilët janë në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, janë të lumtur, janë të gëzuar, kanë sprova, trupat e tyre do të jenë, përjetojnë sprova, përjetojnë mundime, mirë po, shpirtet e kanë të lumtur, Zemrat i kanë të lumtur për arsye se janë me Allahun, edhe janë me pejgamberin, jetojnë jetën, domethënë këtë jetë, jetën të lumtur, edhe në ahiret kanë me qenë me Allahun dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dorsa
edhe besimtarë dhe me thonë, për këtive rasteve ne marim mësim, marim shembuj për këtive rasteve, e inshallah edhe ne kemi marë shembuj, kemi marë mësim për këtive rasteve, inshallah ne mundëson që të kave për këtë din, të kave për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që Allah ne mundëson që të kemi përfundim të mirë, edhe të abim këtë doa gjithmonë, Allahume ja muqallib el kulub, thebit kalbi la dinik, o Allah dhe të luas i zemrave, ma forco zemën timen edhe dinin tonë. Vazhdimisht për nësartë me bërë këtë doa, sepse vebat janë si pas përfundimit, innem el amalu bil khawatim. Vebat janë, pra si pas përfundimit, shumë njerës, shumë besimtar kanë fillu jetën me islam, kanë fillu jetën me namaz, mirë po ka për tyre që e kanë lënë dinin, e kanë lënë islamin, ma dhe të me bërë këtë doa gjithmonë, o Zot, rëtulua si zemrave, forcoma zemën tive në dinin tonë. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.